Nato për juve, që na ke folur deri tani kam dëgjuar për juve përmes miqve tanë të përbashkët, doktor Rustem Muratit, doktor Nexhat Rustemit edhe doktorit luftës pastaj Skender Muratit, që kështu ju dy shok më të ngushtë, nam më në prapavi, më logjistik morale, tu ju thon mirë po bëni ju, hesni përpara se na keni për mas. Nuk e pranoj krejt. Ti dhe Mihria dhe plot të tjerë na keni motivue neve me kongë tuaja në Shoqërin Kulturo-Artistike Bajram Curri. Kanë qenë momentet jashtëzakonshme në vitet 80, koncertet në sallë në Kuqe ose gjithandej Prishtinë. E kemi pas edhe Bahri Fazliun, dëshmorin e kombit, ta heroin e shqiptarisë që na ka përcjellë edhe me Çifteli dhe që shpesh kemi biseduar. Me gjitha të sonte ju kemi mysafir me një shkast të veçantë se jeta juaj në diplomaci pastaj ka vazhduar për fatin e madhe të mirë në Republikën e Kosovës, për Republikën e Kosovës, për këtë Republikë. Këtyre ditëve keni botu një libër, kujtimin nga përfasimi diplomatik i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, fitoria diplomatike, rrugtim që e kishit nisë më herët. Si ambasador për herët parë shërbyt në i Kosovës në Gjermania. Jo, në... Mirë, në Austri dhe në Australi si ambasador, le të themi, me imunitet diplomatik dhe me kartë diplomatik. Si ambasador, jo zyrtar formalisht, por si ambasador realisht, kam qenë gjatë kohës luftës. Gjatë kohës luftës, përfaqësues diplomatik në Ushtrisë Lirimtare. Unë s'kam bërë gjë tjetër gjatë kohës luftës se këtë gjë që kam bërë dhe pas shpalljes pavarësisë si ambasador. Praktikisht kam kontaktuar me ministrat jashtëm si përfaqësues i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, kam kontaktuar me zyrtarë të lartë të shteteve për të kërkuar mbështetjen e tyre për të mbrojtur popullin e Kosovës dhe për të përkrahur luftën tonë të drejtë. Sa qëndrove në Australi, na sigurove një njohje? Po. Mirë, kam qëndruar 5 vite në Austri dhe 5 vite në afër 5 vite në Australi. Në Australi është përmbyllur procesi i njohjes. Unë kam punuar me Australinë, si që thatë ju, me Zelandën e Re dhe me 14 vendet të tjera të paqësorit, janë ishuj për rreth Australisë dhe Zelandës së Re, dhe mund t'ju konfirmoj edhe juve dhe publikut nderuar që ajo zonë gjatë kohës sa unë kam kryer detyrën e ambasadorit e ka përmbyllur procesin e njohjes, pra të gjitha ato shtete e ka njohur Republikën e Kosovës. Është e vetmja zonë gjeografike në të cilën është përmbyllur procesi i njohjes. Edhe kemi prit, edhe kemi dit, deri sa të kemi qua atje. Përfasimi pequj diplomatik në kuadër të UÇK-s, ka një kronologji, si fillon kjo? Apo ka qenë vazhdimësi e më hershme? Tashi, unë po them, njësoj si krijimi i UÇK-s, edhe organizimi ynë i rezistencës sonë të armatosur, nuk është akt, është proces. Ne i përshkruam qetën dhe lapit, ka një moment tjetër kyçt, historisë sonë të re, në fillim të gushtit të vitit 1993, unë kam ardhë fshehtas nga Gjermania në Kosovë, këtu në Prishtinë, në shpinë e Fatmir Brajshorit, kemi mbajt një mledhje me shumë rëndësi nga gjitha viset shqiptare, kanë qenë përfaqësues, në cilën është vendosur që do të krijojmë dy segmente veprimi, politik dhe ushtarak. Mum kanë rreshtuar të sektori politik, ndërsa shokët të tjerë janë rreshtuar tek sektori ushtarak, dhe ky ka qenë momenti kur është vendos me kriju UÇK-n. Nuk ja kemi vendos emrin, por është vendos që do të krijohet një segment ushtarak i cili do të filloj të kryej aksionet armatosura dhe gradualisht janë kryej aksionet në Drenicë, në Lap, në Drenicë nga komandanti legendar Adem Jashari, në Lap nga Zahir Pajaziti, në Dugagjin nga Luan Haradinaj dhe gjithandej Kosovës janë të njohur emrat e herojve tanë. Dhe pastaj, pas intensifikimit të aksioneve, në gjysmën e dytë vitit 1990, në fakt në fillimisht zona e Lapit, pas rënjes heroike të Zahir Pajazitit dhe Takif Zeynullahut e Edmond Hoxhës, ka dërguar një ushtar të UÇK-s,
fshehtas nga këtu, ka orë në Gjermani për konsultime me mua, kem biseduar gjatë dhe kanë kërkuar disa ndimat cilat naturisht që unë i kam plotësuar, konform kërkesave tyre, nuk mund t'i bëj komplet njohura për publikun, mendoj që është ende herët. Ma vona i ban më në i libër sigurisht, tjetër. Sigurisht, por disa elemente janë përshkruar a këtu dhe pastaj jam emëruar si përfaqësues diplomatik i ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë tepër sfiduese dhe tepër e vështirë, është letë të flitet sot, por para gjykimet për UÇK-n në diplomacinë ndërkombëtare kanë qenë të mëdha, se Serbia kishte propaganduese se ne jemi fundamentalist, se jemi terrorist, se bojnë aksione në kundërshtim me drejtën ndërkombëtare dhe për fat UÇK është përcaktuar për kuadro që janë shkolluar në ambientet perëndimore dhe unë jam munduar me gjuhën e tyre, me kulturën gjermane, gjermanofone, në zonën gjermanofone të komunikoj me rrethet diplomatike që të fitojmë mbështetjen e tyre. Nuk ka qenë e lehtë, por besoj që me, dhe këtu duhet ta them dhe ta nënvizoj në fakt, është merite jashtëzakonshme ushtarëve tanë, komandantëve tanë që janë kujdesur që lufta jonë të ruaj pastërtinë dhe karakterin e luftës lirimtare. E them këtu se ka qenë shumë e lehtë një bombë në Beograd, ose në Nish, ose në autobus, ose aksionet të tila që do të karakterizoheshin si terroriste, por UÇK-ja ka pas linë të qarë që objekt sulmi të saj nuk duhet dhe nuk kanë qenë civilët, por kanë qenë vetëm forcat ushtarake, absolutisht, dhe kjo është merite jashtëzakonshme luftës sonë për liri. Unë e kam e çmoj shumë këtë fakt, kam shkruar dhe gjatë asaj periudhe që UÇK-ja duhet kujdeset që të mos bëj veprime të tilla dhe prandaj jam shumë i gëzuar që UÇK-ja është përmbajt kësaj linje. Keni shfrytzuar sigurisht njohjet tuaja, kanalet tuaja. Atë kujtohet takimi i parë me njërin nga diplomatët e fuqishëm qofshin nga pjesa gjermanofona, apo edhe më gjërë, sepse neve në realitet medaljen e Gelbard në shesh, na u zgjuat dhe interesimi se do të kemi edhe pjesën diplomatike, mendoj pjesa ushtrisë lirimtare e Kosovës. Po, në fakt, UÇK-ja fillimisht ka hezituar, keni parasysh që ka qenë organizim i fshehtë dhe nuk ka qenë lehtë që të merret dhe përgjegjësia. Mirë po, janë dy takime të jashtëzakonshme që unë mendoj që kanë qenë për mua të parruara. Një është takimi me ministrin e jashtëm Wolfgang Schüssel, ministrin e jashtëm të Austrisë, i cili takimi është zhvilluar në Bruxelles. Ai Austria në atë kohë ka qenë udhëheqëse e radhës e Bashkimit Evropian dhe fliste në emër të 15 vendeve të Bashkimit Evropian, atëherë BE-ja ka pas 15 vende, sot ka më shumë. Dhe ai takim ka qenë i rëndësishëm për të fitu mbështetjen e diplomacisë ndërkombëtare. Ata dëshironin një të na njihnin dhe të ishin të sigur që fjala është për një organizim serioz të cilit mund t'i besohet dhe mund të punohet me te. Është takimi i parë që UÇK-ja ka zhvillu me një ministër të jashtëm. Dhe boni një kërkesë konkrete. Kërkesa ishte UÇK-ja atëherë pati arrestuat dy gazetarë të Tanjungut, dhe kërkuan që t'i lirojmë gazetarët. Tash, e keni parasysh, takimi zhvillohi në Bruxelles, unë nuk e di asë në cilën zonë janë gazetarët, asë kush i mban, asë pse ata ishin arrestuar për efekt se dyshoi që janë në detyrë spionazhi dhe jo në detyrë gazetareske. Edhe ju thash që ju lusë që të më jepni pak kohë të konsultohem me këtë mikun tim, ishte Bardhyl Mahmuti me mua dhe u konsultoha me Bardhylin me që komunikoja në gjermanisht me ministrin e jashtëm të Austrisë, edhe i thash kështu po kërkoj na mund të premtojmë gjë. Nëse premtojmë dhe mbajmë, është moment tepër i rëndësishëm e fitojmë mbështetjen dhe besueshmërinë e tyre. Por nëse premtojmë dhe nuk e mbajmë, atëherë me siguri që besimi do të humbas dhe pastaj komunikimi ynë me ta nuk do të jetë efektiv matutja, apo ti, domthonë është natyrshme, në diplomaci, çdo fjali, çdo premtim që bëhet, duhet të mbahet. Ata që nuk i mbajnë premtimet në diplomaci, janë diplomat dobët dhe zakonisht dështojnë. Dhe unë isha shumë i vetëdijshëm, kisha ndjek dhe kurse të komunikimit diplomatik për këtë gjë, praktikisht, paraprakisht, dhe Bardhyli, si që shpërthyës si që është, dhe i vendosur si që është,
Tha po, po premtoju me njëherë, mos kemi rak se e kryim ne këtë punë, e kontaktuim shtabin e përgjithshëm dhe kryet, dhe kështu është bë, pas dy javësh, dy gazetarë sërb janë liruar, dhe me këte UÇK-ja ka fitue besimin që fjala është për një organizim serioz, i cili kur e mban fjallën, kur e jep fjallën e mban, dhe nuk mban civil në qoftë se verifikohet që ata nuk kanë qëllime spionazhi, por kanë qenë gazetarë të rëndëm. Keni qenë disa si përfaqësues diplomatik, përveç juve dhe Bardhylje dhe... Po, kemi qenë disa. Edhe kush tjetër? Ka qenë Regji Bërdemaj në zonën Gjermani, Jashar Saliu ka qenë për Zvicër, Ramadan Avdiu, Bilal Sherifi, Dino Asana i ka qenë në Amerikë bashkë me Shenasi Ramën. Domthonë, kemi pas zonat të ndara ne që kemi folë gjermanisht, unë kam... Fokusi i angazhimit tim ka qenë Gjermania, Austria, unë kam pas një komunikim intenziv edhe me ambasadën e shteteve të bashkuarat Amerikës në Bën dhe në Vjen gjatë asaj kohë. Madje, ndoshta është me interes për shikuesit tuaj të them që ditën e nesër me pas fillimit bombardimeve të NATO-s, unë kam shku në ambasadën Amerikës në Bën, në Gjermani, atër Bën i ka qenë kryeqytet i Gjermanisë, dhe i kam falenderuar në emër të shtabit për gjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës për mbështetjen, dhe në emër të popullit të Kosovës sigurisht për mbështetjen që i japim popullit të Kosovës. Nështë nuk është objekti këti libri, se sonte në realitet po promovojmë librin, fitoria diplomatike. Ne luftën e përfunduam me fitore përfundimtare në gjitha segmentet, e sigurisht e përfunduam me aleat, se ka shumë diskutime si kur për e pranojmë, s'për e pranojmë, po të gjithë janë qliruar me aleata, edhe vetë Gjerman dikur, edhe vetë Frances dikur, edhe vetë Angles dikur, edhe vetë Amerikan dikur, Amerikan të kundër Anglesve me aleata, e kryuan shtetin, edhe ne me aleat, dhe ishte strategji, unë mendoj bile fitore shumë e fuqishme në nivel diplomatik, puna juaj edhe të jerve që ti bindim për luftën tonë të drejt për liri. Mendojnë si kur ja keni ndru menjet Gelbardit, sa e tha një fjalë që gogja e rëndoj situatën, po mendojnë ta shpallim, apo nuk e thashtu saktë? Si, Gelbard kam bajtur një qëndrim, letë themi, jo shumë të avansuar në gjatë vizitës ti në Beogradë dhe në Prishtinë. Ne kemi nënvizuar këtë fakt atëherë, por duhet të adeni që diplomacia amerikane është shumë fleksibël. Dhe në momentin që ne kemi, pas këti momenti, ne kemi komunikuar intensivisht me rrethet diplomatike amerikane, në të gjitha nivellet aty ku kemi arrit dhe kemi arrit që të shpjegoj mjaftueshëm se veprimet tona nuk mund të kualifikohen terroriste, nuk mund të kualifikohet terroriste një familje që është në shpinë e saj dhe sulmohet nga forcat policore dhe ushtarake dhe vriten 20 antarë të familjes. Çfarë lloj terrorizmi është ky? Apo di, do më thonë, me shumë kujdes, me takt dhe vendosmëri ua kemi shpjegu dhe besoj që kemi fitu luftën diplomatike, prandaj dhe fitore diplomatike, si letë logarisin shikuesit tuaj nderuar. Serbia ka pas një sistem të sofistikuar diplomatik. Diplomat, ambasador me përvoj ka 20-30 vjetë në shërbim diplomatik, ministrat jashtëm me vitet të tëra me përvoj. Letë themi elit intelektuale që ka qenë ekskluzivisht e fokusuar për të përgaditur materiale, për të keq informuar për UÇK-n dhe për luftën e drejtë popullit Kosovës. Dhe tash na djem të ri dhe duhet ta nënvizoj këtu dhe për efekt korekcije, edhe lëvizja paqësore në atë kohë ka luajt rol pozitiv, me që pas viteve 90 ka arrit që të shpërndaj idejnë e Republikës tek diplomacia ndërkombëtare, që ne duam të jemi Republikë, dhe të krijoj bindjen tek opinioni ynë publik dhe opinioni ndërkombëtare që shqiptarët janë properëndimor. Kjo e ka ndihmue dhe këtë punën që ne kemi bosi përfaqësues diplomatik të UÇK-s. Por pa asnjë dilemë është fitore diplomatike nëse trupat e NATO-s bombardojnë Serbinë në mbështetje të qytetarëve të Kosovës, pra ne bëhemi aleat me ata që e fitojnë luftën me njërën nga organizatat, jo njërën po, organizatën matë madhe, botnore, ushtarake, dhe fitorja jonë ka qenë
perfekte, mendoj unë, prandaj dhe e kam quajtë fitoret diplomatike. Në realitet, kujtimin nga përfasimi diplomatik i ushtrisë lirimtare të Kosovës, kujtimet të së vërtetës, promovojmë këtë libër, fitoria diplomatike, çfarë përmban në përgjithësi? Lexuesi, për çfarë do të ishte i lumtur që ka në dorë këtë libër? Janë kujtime, pra një pjesë e librit janë kujtime nga takimet e mbajtura me shokët mi, me bashkëveprimtarë në momentet caktuara, janë përgjithsisht janë shënime që unë kam mbajtur gjatë takimeve me zyrtarë diplomatik të vendeve të tjera. Unë pas çdo takimi kam mbajtur shënime të shkurtra, jo të gjata, në një blok të vogël shënimesh, në të cilat kam shënuar elementet kryesore, çfarë na është thonë dhe çfarë ne kemi thonë dhe çka është premtu, çka kemi premtu dhe çka është dashur të përcjellim qoftë për publikun, se ka dhe disa komunikata publike që ne i kemi nxjerrë në atë kohë, qoftë dhe për të përcjellë si mesazhe tek shtabi i përgjithshëm i UÇK-s. Të gjitha pra janë shënime të kohës, nuk janë pikpamjet e mia të sotme, janë mendimet e mia të kohës të regjistruara në një blok shënimesh, por mendoj që janë me shumë interes, sidomos për të rritë që të shohin se si është komunikuar, si kemi arritur që të fitojmë mbështetjen politike dhe mbështetjen ushtarake të vendeve përëndimore, gjë që ka rezultuar me fitoren të. Ta lexosh, sigurisht është edhe një lloj shkollës, leximin e librit që është pjesë e një përvoje, nga përvoja u krijuan shkollat në realitet, sigurisht në ligjërata studentëve ju flet edhe për këto përvoja. Po, her pas here, natyrisht që duhet me u fokusuar tek pjesët tematike që kanë, po ndodh ka raste qoftë nga përvoja ime diplomatike si ambasador, ka gjëra që janë me interes, po dhe nga përvoja ime në veprimtari politike. Sigurisht që kam një emocion të veçantë në fakultetin filozofik për dy arsye kryesore. Para, unë punoj në degën ku ka punue Ukshin Hoti. Pra është fakulteti në cilin ka dhënë mësim. Në rrugëtim për të njajtë. Absolutisht kemi dhe fushat të interesit të për identike. Unë besoj që pak ditës do të botoj një analizë rreth filozofisë dhe etikës politike të Ukshin Hotit, por është fokusi i angazhimeve të mija shkencore është shumë identik. Dhe, po ashtu duat në nënvizoj faktin që dy nga shokët e mi që i përmenda ma heret, Fadil Vata dhe Afrim Zhitia kanë studiuar në të njëjtin fakultet, pra për pos le të themi onës profesionale e kam edhe onën emocionale shtëpia shokëve të mi dhe identifikoj me te si shtëpi timen. Këtu kemi fituar, sot si është diplomacia kosovare dhe mbarë shqiptare në përgjësi? Ka dy fazat zhvillimit të diplomacisë Kosovës. Është faza e parë, deri në vitin 2015, që unë e vlerësoj si fazë mjaft efektive me mjaft suksese. Logaritni ne ambasadorët e parë dhe të ambasadorët e parë, dhe unë personalisht kam pas një qantë me vete, një laptop, një vullë të ambasadës, jam nisë për vjenë dhe tyra ka qenë me hapë ambasadën. Si? Gjindu. Kjo ka qenë parulla, si duhet gjindesh, dhe unë në start kam marrë kontakt me Ministrinë e Jashtme të Austrisë, duhet paralelisht të komunikoj me Ministrinë e Jashtme të Austrisë, që ti njoftoj që jam këtu dhe kemi filluar të punojmë, do të hapim shpejt ambasadën. Paralelisht duhet marrë kontakt me ambasadorët e vendeve tjera për të informuar që Republika e Kosovës jo vetëm është shpallur, po e ka dhe përfaqësuesin e saj zyrtar këtu, unë jam ambasadori i Kosovës këtu, dhe në të njëjtën ditë duhet në mbrëmje pasdite ose në mbrëmje dikur me hulumtu me gjetë një objekt për ambasadë dhe një banesë për vete dhe për kolegun. Dhe mëndë edhe këso loj preokupime është kemi pasë. Pjesë interesante e ligjeratës edhe për studentët, se dhe kështu bëhet. Absolutisht, po. Dhe sukseset kanë qenë të ndjeshme, shumë shpejt i kemi hapë dhe të ambasadat e para, i kemi fituar disa betejë politike dhe diplomatike me Serbinë, e para numri i njohjeve ka rezultuar mjaft i madh në start, do më dhënë shumë i shpejt, sidomos nga bota përëndimore. Vazhdoj ke qashtu na kemë tu i bo 300 njohje. 193 na këshin mjaftu. 193 na këshin mjaftu. Dhe gjatë
Kemi jemi pranuar në Bankën Botërore, jemi pranuar në Fondin Monetar Ndërkombëtar, e kemi fituar betejën ligjore për drejtësinë e legitimitetin dhe legalitetin e shpalljes pavarësisë Republikës Kosovës. Në korrekt të vitit 2010, gjykata ndërkombëtare ka vlerësuar se shpallja e pavarësisë së Kosovës akt ligjor. Nuk është kundër të drejtës ndërkombëtare dhe nuk është shkel asnjë akt ndërkombëtar. Ky ka qenë kulmi i suksesit të diplomacisë së Kosovës në rrafshin e legjitimimit të pavarësisë së Kosovës. Pas kësaj faze, ka pas një loj, le të themi, rënjeje, që është determinu dhe nga disa analiza jo shumë profesionale nga disa nga rrethet tona politike, për përmend UNESCO-n një prej raste, unë jam profesor dhe më duhet plas dhe për gjërat, se natyrisht që ka ndodhë gjërat bukura në Kosovë gjitha, por tek UNESCO edhe personalisht në konferencën e ambasadorve kam shfaq hezitimet e mija se nuk jemi mjaftu shumë të përgatitur dhe derisa kemi Kinën dhe Rusin kundër, nuk është letë t'i kesh 2/3. Dhe më duhet t'jesh koshjent për fuqinë tënde ndikuese dhe rasti tjetër është Interpoli. Pra, sidomos këto muajt e le të themi që një vit e gjysmë, në fakt kemi një, le të themi, një zbehje të veprimit në politikën e jashtme për shkak se është heqë në mos të konsiderueshme dorë nga profesionalizmi dhe ka një farë tendence për partizim dhe edhe nga ky rast i ftoj udhëheqësit tonë më të lartë shtetëror, përfaqësuesit tonë që të reflektojnë, të mos e partizojnë dhe politizojnë shërbimin e jashtë në mënyrë të veçantë ambasadorët, por të rikthejnë vëmendjen tek profesionalizmi, me që sukseset mund të arrihen vetëm duke u fokusuar në sjellje profesionale dhe në komunikim profesional, sidomos këta aktorë tonë kryesorë që komunikojnë në fushën e politikës të jashtme, duhet ta le të themi të përdorin një gjuhë me nivel që kuptohet dhe të mos bëjnë sjellje dhe veprime dhe të përdorin fjali që nuk janë adekuate për të përfaqësuar interesat e Republikës Kosovës. Akteret kryesorë të politikës sot që janë në pozitë i kishokë, edhe të idealit, edhe që për 20 vjetë prapa keni bashkëpunu, nuk e dija i tako në amuni bindë, mirë ishkon me të bindë, se në këtë aspekt jeni ndër profesionistet më të mdhej, apo më i madhin, nuk jam kompetent unë që ta thamë profesorin dhe rumë. Pastaj edhe del shumë e afert se jemi edhe misë të vjetër, e thetë ja bëjke qefin këtu në emision, ti ikim subjektivitetit, po e vërteta është që hashimin e kishok edhe të idealit i një njoftë që në fillimit e para, Ramushin gjithashtu edhe pse më nështë ama pak e nejtë me ta, Fatmirin po ashtu, Kadrin gjithsesi, gjatë Rambujes ku ke qenë? Edhe Albinin se arrove, kom po ashtu shok që 20 e sa vjetë, pra kom dhe nga opozita, nuk kom vishja. Albini edhe Isa tash arsytohen se na jemi në opozitë, s'po mujnë a kur gjom me bo. Gjatë Rambujes, me që jemi në përvjetorin në Rambujes, ke qenë në Rambuje? Kam qenë në Rambuje, kam qenë me detyrë, në momentin kur delegacioni jonë është përcaktuar, atëherë detyra ime ka qenë që të shkojnë në Rambuje dhe të vendosëm bashkë me disa kolegë të tjerë, jemi vendosur në një ambient afër kështjellës për të komunikuar me gazetarë, me që delegacioni ju nuk ka pas të drejtë të komunikoj me gazetarë, dhe tash taktika jonë, taktika UÇK-s, taktika diplomatike ka qenë që ne do të vendosemi atje dhe do të komunikoj me gazetarë për të informuar çfarë po ndodh në brenda territorit. Gjatë asaj ku unë kam qenë në komunikim të vazhdueshëm me komandant të zonave, me disa prej komandantëve të zonave operative, dhe kemi marrë informacionet e dorës së parë dhe i kemi informuar gazetarët çfarë po ndodhë, kemi bënë një konferencë shtypi, kemi komunikuar në mënyrë intenzive, janë me qindra intervista që i kemi dhënë bashkë me kolegë gjatë atyre ditve dhe kemi organizuar një demonstratë masive në Rambuje dhe ndoshta për shikuesit tuaj është me interes ta dinë, Rambuje është qytet i vogël,
ne e morëm lejen, kolegët tanë që vepronin në Francë, morën lejen që ta organizojmë një demonstratë, dhe ata francezët e dhanë lejen me idenë që do vinë një animi i vetë, mirë po, Rambujene kanë mësue, e kishin mësu 30.000 vetë, nga gjitha anë të Evropës. Pra, dy fish më shumë se që kishte banorë qyteti. Dhe policia u vunë panik se nuk kishte forcat mjaftueshme me i kontrolue gjitha ta njerës. Po, dhe ai komandante i policisë kërkën të dikend që merë përgjegjësi, që merë përgjegjësi që në rrasë se ndodhë diçka se e kishin idejnë me ndalu demonstratën, apodin. Edhe unë shkova komunikën të gjermanisht mirë, dhe më thonë francezi, i thash, mos ke marak, unë personalisht e marë përgjegjësinë nëse ndodhë diçka, ne kemi përvoj të gjatë në organizimin e demonstratave, gjithandej Evropës, në Amerikë, në Australi, asniherë s'ka ndodhë asni eksces ma i vogël, veç mund t'ju premtojmë që në ndeshje komunikacioni mund të ndodhë, se njerëzit janë të lodhur, vinë gjithandej Evropës, dhe erdhen, protestuan, ishte edhe miku ynë Elliot Engel atë, me cilin pasta jam bo mik, e kam taku sërish dhe në Australi ma vonë, protestuan 30.000 vetë, shfaqen vullnetin e tyre për liri dhe për republik, u këthyën qetë, pa asni ekses, ma dje nuk kanë ndodhë as aksident komunikacioni, dhe në momentin kër ai komandante i policisë që më rrinte, unë isha dhe i kisha angazhime në protest, më duhej me majtë një fjalim, më duhej me qenë ofër organizimit që të shkoj gjithë shka në regull, a i gjithë kohën rrinte ofër meje. Dhe në momentin kër e po që gjithë shka shkoj në regull, u shpërndonë dhe nuk ndodhi gjo, erdhe dhe më përqafoj, tha ju e keni fitu edhe një mik nga sot. Një tregus i lartë i civilizimit këti popullin. Kudo që keni shku, pa tjetër ambasadori familjen me vete, fëmit janë rritë? Fëmit janë rritë, po, kanë krye, djali ka krye fakultetin, vajza është tash në fakultet, mirë janë. Zonja po vazhdon me heq me ty si të rjetën kështu? Po, si që... si që e ka vendos para 20 e sa viteve praktikë. Me heqë, me heqë, tanë jetën me... E ka pranuar këtë sfidë. E, na jemi shumë të lumtur që e kemi pjestar të kombit, profesor doktor Sabri Kiçmarin, ta tham këtë realisht edhe si mik, po edhe si shqiptar, e sigurisht edhe ajo duhet jetë lumtur që të ka t'i burë, shumë falimderit që ishe me ne, ishte gratësia. Falimderit, profesor. Falimderit. Kolegë, a je mirë? Për që farë mirë, i thëva ma umit për pashrujt pashkë, dhe se valoj, me qitë konkurs, qitë të ma kam pru shpirë të me dole, dhe hitë për diska se jam në disponim sa të më marrë me njerës, o zët, për më duke që i thimu kanë bërë këta njerës. Ta krym qatë qikë që ishtu pritë qatë dhe nërëva për më shkën. O, kolegë. Për palidhje. Qka ka rëndësi disponimi jatë në këtë rast? Më rëndësi është me pas vendet ligrat punës. Shihet i kolege. A di qka disponimi e më shumë a më rëndësi se vendet e ligrat punës. Allahile, qysh bre? Qa ka lidhje disponimi? Qysh bre qa palidhje? Po letë vjetë, konkursi i lirësht, të shojmë api plotëson kushtet edhe kriteret. Api plotëson kushtet e kriteret? Qërë e ti kolegi, me këshur halë e halë atin, as ti, as unë që të kushtet e kriteret së typin e këra plotësu, për jenë ahin që ashtu të lotë më të pikë. A që kjo hishë nuk është në regullë, bashkë nuk kom vjenë mirë pëjteja. Qysh? Nuk e prita, hishë së shkam vjenë mirë pëjteja. Së në vjenë mirë për me e? Po, po kjo është e pa drejt. A e pa drejt? Po. Atëherë, kolegë, inderuar, edhe ti je ka i ndihmon kësaj padritësie. E përshka kena luftu e mëte, veç për qita, me kotë padritë, pëmënej, në të qështu, normal. Që? Tita, ha, qka, ku? Unë e më... Qka, ka? Po, unë, po... Ka? Unë e rëda me aplikude për punë që kështë... Kje vëllë jëmë të ullodha më të pritë. Ka të hini pasirë ty! Unë ullodha që të të pritë. Ullodhe të pritë, a? Asë të pritë ka? E ka me atë një ku për punë.
shehe, e qysh dhe me hitin pun, puna me presjen, ty s'pu të prit ka, s'pu të ri ka, di shka. Jash, hajtë këtë për punti, jash, jash. Ka dole për qysh bë jash, jash. Ka dole se unë i plëcoj krejt kushet i plëcoj. A i plëcoj kushtë ta, bravo shumë mirë, që një pyqje, e ndërume, a di migra aeroplanit. Veç rikëfert. Aha. Po që ka pëndut migra aeroplanit këto për këtë punë? Aeroplanit duhet migra, dësët përmetit migra aeroplanit ati për shka? Mi i aeroplanit me fluturu për këtu, hop, pik, hajt! A prusja, po. A s'pë dhe me këto? A dhe me këto. Jasht! Une ka dhe me këto. Jasht! Qësa shkollë? Papa, arrivederci! Ci vediamo! Ciao! Mama pre kolleg, shumë keq u sille me qikën, marrë du të me tarë, tërp! Të kesh! Shema shka jo bona une, pik! Ha, fati! Erdha me apliku për punë. A për me apliku për punë, po, e të farë punë dhe me bo? Qasit borë se pishtinin zezen. Që pishtina në zezen? E ku po dhe me dalë me ka ti? Te poshta. Se s'po shko ka keku. S'kesh rrim. Po. Një vashe e kështë i hap një konkurs e po lipshe pilot për migra aeroplionit e erdha. Pi qka? Pilot, pilot migra aeroplionit. Pisa. E të mërë tjani, hajtë. Me të vërtit marrë du të më tartë. E të mërë tjani, qysh për shpjovje marrë, qysh shpjovje marrë. Qika jem e ka kry fakultetin me kredë dheqe. Plush! Kom t'ju kanoj të mua maskullësit. Tanë, e të mërë tjani. Kom t'ju ka nënë të mojë maskusit, ndash t'anglishtes, ndash gjermanishtes, ndash geografisht, ndash instrastrukturës, për me rëndësi është me hinë post. Plus, e ka kry edhe kursin për frizirk, se në mandatin e por ka punu në post i frizirk, ja ka në reqë flëkt, a gënë mëstofis, ja ka shtinë lukë me. Po, po, kontrof, bire, po t'a fëqipën. E të betja një, hajtë, hajtë. Shpo do, bobe, nuk po du se ku morë mu shfry. Se që të më ka ardhë, jeni pisa, idiota, zëti i Evropë, shtrinq, shtrigalj, hojna, pisa, alam, më du, bobe, më du, se më ka vërë. A u shtrynë? Për të dokumente, tak i shkollë, tak i shkollë që e këmë kry, që e rivre të më të vjatë, që më ka shkullë, gëne, hojna, o pisa, o... Dalë, a u shtrynë? Po, u shtrynë. Shko mu, shuapet, hajtë. Marrë du të me ju ardhë, tërë! A ju morë ministrinë adekuate? Jo, keni ardhë, ozë në ministrinë e shëndetsisë, a jeni mira për ndo këtë gabim një? Që, sot s'ka rëndësi, a ministri e shëndetsisë, a bujtësisë, a ekonomisë, më rëndësi është me hinë purë si këtë dy jeja që të slapë! Marrë, tërë! Të kesh! Jo, të keni vëlla! A ke qaj e mu qëfrim duket? Po, shkaj! Ti që qëfrim dhe? Bo të ka një menon për mira, le qëfrimet! Në ka thonë shtrikë më ka... A po kini puni, a po lëni? Po, po, a po kini puni, a po lëni? Pa, laj, tanër ka bakke, mire... A po shkën tash? A u kry? Po, kry tash ve pres rezultatin për jume që pa përni? Pa, rezultatin dolin ma vënd, hajte bre hetë, posh njëzët! Anite, anite që ta shtrikë? Mu më ta shtrikë, po në s'pa ka fajë, nuk e dip se mu drejtu, ajo u shfrinë mu, ajo dhe shmu shfrinë ty! Mu të rejnë një shumë njërë këke. Hajtë! Shorë mora, ajo më ta shtrikë, hajtë, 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 ku i ordo vla? Po t'jo do, mishpak, as pëm shet që jem me pol tu palova? Ja po qa, po i erda me apliku për punë. Ka vun, hajtë, hajtë kini, hajtë. A më orde i erda thasht një dërzdej dokumentat. E qysh me durin qepa edhe po lip pun nuk kam pa. Me dur qepa dokumentat një dërzdoa? Me dur qepa? Po i ta shjevi, më ka thonë mu është me dur qepa marrë që të. Shjevi ka thonë, a një, gëm. Hajtë që këthi shefit nuk më pranun, hajtë me hetë, hetë lovim hetë. A për ti cili shef? Hajtë për e shkola, Ida. Po që ka manin më cili shef për një më shkola? A ka manin dhe ta një zërë, ka zërë shefit? Morre duhet me të orë, turp të kesh. Turp!
Të vesh turp, të vesh turp na të kesh. Marrë do të mi orë, turp! Të kesh. Marrë, turp! Të kesh. Turp të kene. Të kim. Të kina. E, shka duhet të me dërzue? Shka duhet me dërzue? Me kom i hek duhet prej gjepove ti? A? Shefi, shefi, mësë mbëllë më këni batu, shefi, shefi, shefi. I breza partis. Ko? Ko? Ta kallë të numërin personal. Ko? Ko? Për mu? Skenda jëmë. Ko? Skenda jëmi? Qa vole jëmi? Ka pështu, ka pështu, pasë të më jëmë. Po shtëra? Ja, mira, pasha sotë, smoj. Një ftuat, api! Ftuat, e bën! A ma dhëm t'i kënd keqë! Marrë, ha? Marrë, turp! Të kesh! Të kene! Kena! Kena! Po, po, hajde, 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 hajde! Hajde, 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 Po, sa dush për qështë dush të ja, a pëske, a për për tija, o kërë? Heret, heret, kërë ma dhe hunë është të se së mundan se dur gjepë, mirës, qështë. Dëmë, në të honë nuk muna mordëve. A në shë blinë e hajtë të mordën. O pisove, heret më qëna. A në mësë që heret hajtë në ma vënd. Pisove këni pauzën. Du më dhe një pauzë, për një vërë. A në që apëtit mërkurën dhe ashtu një Turp! Të kesh! Të kesh! Turp të kene! Kena! Pisove sa rrë dhe të mordët! Ka dush, ma vërë kur dush ti! Tere në qene ki, vjen janë i spunës, më stanin ty! Okej! A së qëllajnë e diploma? Po, stanë që këtë diploma partijës... Jo, jo, jo! Diploma partijës të diploma me masterë, doktoratur, shka dush! Pa të kallë... E di krina... A jena regullë! Me ordë, o krije! Falë, s'ke që t'jo, atin se për me... Ja, në ka problem, edhe nuk dalë shumë qytet, po ka një her ka kofën, dhe përdim shumë tyra, përdim shumë keq. Falë, vlov jam. Kjo është bashkëpunuar, edhe që punën a bashkë. A përdo në mundi është kjo? Hajti, po, ashim, ha? Turp të kene, turp! Të kesh. Të kene. Kena. Hajt. Hajt e shime. O, kuku për mu, o, kuku për mu, për pak më s'me dit që është... Që pështu, ha? Po halë lëllë zaj fu joshë, mërë lëllë zaj më jale, po bukori ka lëllë dënja. Nuk kena audicion të këndimit këto, konkurs për punë, hajtë një arë, shëma rrugën. O, ty... Pisin e të me audicionit. Ma të bukra ka me këtë qytet
Un me jarana. Mulțumesc.